Goditja Gjilanit, i saktë, shënon Gjilani, minuta 33. Pasi përpara, mundësi këtu ideale, për Malishevën, porta është e zbrazët, goditja për 3-0. Shënon Gjilani, minuta 73, goli i tij i dytë, personal, sot. Po ky gol veç e vulos fitoren e rëndësishme. Ka qenë një ndeshje e vështirë, gjatë gjithë javës e kemi përgatit maksimalisht me trenerat, me stafin dhe me bashkëlojtarët. Edhe kemi analizu pikat e dobëta dhe të forta të Prishtinës, në fund kemi arrit një fitore të rëndësishme. Klub është një super atmosferë, sidomos me ardhjen e stafit të ri. Jem, e kemi të njëjtin synim, po ashtu me dalë në Evropë ose titullin kampion. Me këtë fitore të Prishtinës i kemi dhënë zemër Malishevës dhe shpresoj me këto paraqitje të mira t'ia arrijmë synimit tonë. Jam shumë i lumtur për këtë dy gol, që i falënderojmë stafit dhe bashkëlojtarëve. Këtë çmim ja dedikoj mamit tim.